nderuar të televizionit Besa, kudo që jeni, mirë se vini në emisionin e Misafir në studio. Sonte në kuadër të takimit të Misafir në studio, kemi ftuar pikërisht intervistën e javës, do ta bëjmë bashkëkarisht me Nasser Bresën. Kë sonte bashkëbisedimi me zotrin Bresën do të jetë për dy çështje ose për dy drejtime. Në fakt e para, sepse ajo është njëri nga krijuesit e qytetit Prizrenit, dhe tani më ka dalë edhe me botimin e radhës, fjala është për një romanin retrospektiva, me cilin natyrisht ka dhe faktet e tjera sa i përket punës dhe veprimtarisë para lufte, gjatë lufte dhe pas lufte. Ndërkaq ne po kështu do të bisedojmë, sepse zotri Bresa, siç dihet, është edhe njëri nga kuvendart e kuvendit të komunës Prizrenit, me cilin natyrisht ka ide të shumë të saj përket, sidomos çështjeve të mbrojtjes ambientit, dhe jo vetëm të ambientit, por ndoshta edhe rrisive tjera me të cilat sonte shpresoj se bashkërisht për 30 minuta do të kemi mundësi të bashkëbisedojmë. Zotri Bresa, mirë se keni ardhur. Bravo, mirë se gjeta. Fillimisht, zotri Bresa, do të bisedojmë pak për librin tuaj Retrospektiva. Në fakt, ky është njëri nga librat me të cilët natyrisht keni bërë, keni gjetur një sasi të konsideruar të lexuesit, dhe i cili natyrisht ka folur fjalë të mira sa i përket këtij libri. Në fakt ju do të përqendroj sigurisht pak për librin më gjatë se sa ata që kanë lexuar dhe që kanë, sepse vetë autori sigurisht ju i keni përjetuar personalisht gjitha ngjarjet, pastaj ajo që është rritur në kujtesën tuaj, ndoshta edhe në faktet tuaja, dhe të cilat i keni nxjerrur natyrisht dhe i keni botuar në një libër, i cili ka edhe njëri nga titujt të mjaft atraktiv, fjala është për retrospektivën. Retrospektiva, në fakt, që ka para qëtë retrospektiva dhe qëfar në fakt ka dashur këtë rast krijuesi Bresa të para qëtë përmes këtij libri? Faleminderit edhe njëherë për ftesën dhe për mundësinë e bashkëbisedimit. Libri Retrospektiva ka të bëjë me gjithsisht paraqitjen e ngjarjeve në kohë të cilat pa dashur dhe me qëllim plotësisht të caktuar që të paraqiten në mënyrën pa egzageruar dhe qëllimisht të jenë të qarta, të qartësuara. Janë dy elemente që ne duhet të cekim për arsye se ju e dini shumë mirë se gjërat me kalimin e kohës pluhuri mund të mbuloj dhe harresa është një fenomen natyral. Tek të gjithë ne dhe për të mos mbuluar plotësisht pluhuri, unë jam munduar që të bëj një paraqitje sa më objektive, duke i larguar të gjitha elementet emocionale dhe subjektivitetin, që është një prej elementeve që duhet të jetë i larguar në këto raste, po janë marrë ngjarje të ndryshme të cilët në kontekstin kohor vërtet ka një peshë shumë të madhe në ndërtimin e subjektivitetit të një individi që në moshën e re, pastaj mbijetesën në kohra të caktuara të cilët nuk ishin as pak të këndshme, dhe elementi i mos nënshtrimit që ka qenë për rinin e kohës, element i cili i ka gdhendur dhe i ka përgatitur që ata sfidojnë edhe procese shumë të rëndësishme dhe qoftë edhe mbijetesës një element shumë krucial. Dhe pikrisht në këtë libër jam munduar që në disa kapituj të ndahen ngjarje të cilat besoj janë jashtëzakonisht rënditura në kuptimin e kontekstit kohor, pa janë të rënditur në aspektin që kemi bashkëtuar dhe ju jeni një pjesë e kësaj bashkëtese, domethënë në kuptimin e mbijetesës dhe mosnënshtrimit. Jam munduar që t'ju jap një orientim që për lexuesin ta kenë të freskët, se më të vërtet është një pëllat e gjërë, është një pëllat e tërë e rinis së kohës e cila diti të mbjetoj, diti të jetoj dhe të mos të mbjetoj asgjë, por të kryoj atë mundësin e komunikimit me masën, të kryoj mundësin e paraqitjes vlerave intelektuale që ishin në kohë, të cilat asnjëherë nuk ju nënshtruan sistemit komunist, që ishte vërtet një sistem shkatërrues, denigrues, demolues i grupmoshave të caktuara, ku shumë për tyre edhe janë keq trajtuar, janë burgosur, por edhe eliminuar. Por edhe janë grupe të cilat janë paraqitur në këtë libër në pjesë të caktuara, të cilët freskët qarkullojnë memorien e çdo njerit, dhe besoj se çdo njeri ka çka të thotë dhe ka çka të shkruaj.
dhe pikërisht në këtë kënd besoj në kuptimin shumë parimor, jam munduar që të paraqes elementet të cilat kemi qenë të ngërthyer në kohë, elementet të cilat na kanë dhënë frymëzim dhe elementet të cilat na bëjnë që të ndjehemi krenar, sepse e kemi mbajtur vetën aty ku besoj që shumë vështirë ishte dikur dhe sot me pietet i përkujtojmë të gjithat që janë në këtë libër dhe në libra të tjerë, ata të cilët ishin udhër thyes për sukseset e pandërprerat, më vonë sukseset edhe të sotme që e gëzojmë dhe këtë liri. Mendja përmendja e librit ka të bëjë do të thotë edhe për bisedat informative, pastaj reflektimi i tyre i parë hapur për punësimin, pastaj bisedat në byrën e komitetit në Prizren, para burgimin Prishtinë dhe kështu me radhë, pastaj për bisedat informative, konkurimin fakultetin e mjekësisë për të ardhur deri tek periudha e pas studimeve. Në këtë periudhë çfarë mund të thuhet? Mendja përmendja e librit, mendja përmendja këtë procesi me cilën natyrisht ka dashur zotri Bresa të paraqet. Është pak problem me dy tre fjali apo me një periudhë që të përfshihen ajo që ka është paraqitur në libër, por për lexuesin besoj se është më mirë ai vetë ta lexojë vetë të bashkëndjej pjesën të cilën jam munduar që ta paraqes, të jap një lloj shpirti brenda çdo fjalie apo brenda çdo mesazhi, e ka edhe pjesën e shpirtit aty, sepse është gjithçka origjinale. Mirë se këto që ishin dikur kanë qenë shumë të famshme bisedat informative dhe sipas profesorit nderuar Çosi thotë se dikur rreth 500.000 qytetarë të Kosovës kaluan nëpër dyr, u morën në pyetje. Po flas për viteve 90-99. Dhe në këto pa hezituar kam paraqitur pjesë të caktuara të bisedës që jam marrë në pyetje, kanë qenë 4 biseda informative dhe këto biseda kanë qenë shumë të besoj të trishtueshme dhe të dhimbshme, sepse mekanizmi shtetëror i Jugosllavisë ka ditë të prek pikat dhe nervin për të reaguar, për të justifikuar veprimin e tij dhe unë kam dhe shumë të ishte domosdoshme që në mënyrë shumë objektive, në mënyrë reale të paraqitet ajo bisedë, sepse këto biseda janë të incizuara, besoj, të gjitha dhe i ekzistojnë një dosje të caktuara. Prandaj nuk mund askush nuk mund të ikë nesër apo mos nesër, ose mund të bëjë një manipulim se ka qenë aty është paraqitur kush çka është paraqitur, por në realitetet dhe dosjet janë ato të cilat tregojnë nesër. Unë jam për atë pse mos hapen ato dosje, që vërtet çdo njeri në kohën e vet se si dhe si ka luftuar, si ka kundërshtuar sistemin dhe çka ka cila ka qenë aftësia ose mundësia e tij për ta kundërshtuar. Dhe janë disa elemente që besoj për në kohën për rinin është më vërtet ishte një sfidë, por ai sfidë për natë kohë goxha vështirë ishte për të përballuar dhe për mbajtur dinjitetin dhe qëndrimin. Por besoj se gjenerata ajo ka qenë gjenerata shumë besoj e çelikosur, ka qenë gjërat e cila asnjëherë nuk ka ditë të thyesh në asnjë element dhe ka qenë gjërat e cila është mburrë dhe ka qenë krenuara për hapat e vet që ka bërë. Dhe gjithë ata të cilët kanë bërë vepra pozitive, besoj se do të vlerësohen në kohë, edhe pse shumë çka sot është e turbullt, ende nuk ka informacione të mjaftueshme, por është mirë se çdo njeri do të punojë në kandin e vet, të ofrojë informacione dhe të ofroj gjithat materiale për të begatim materiale që mund të ketë qoftë edhe në kokën e vetë, për mos të mbajnë i brenda, se me ndrymën e gjëratave ikin edhe materialet. Pra dhe, kotë, në që se ne e quajmë vetën. Duke dhe ashtë që të kalojmë, zotëri Bresa, paka shumë në për tërë librin, unë për duhet të marë pak një opinion të ujnë për shokët tuaj, e pastaj për të kaluar pak në periudhën e aktiviteteve politike. Këtë rast duat përmendin njëre nga kolegët tuaj, naturisht tani i ndjerë, njëre nga profesor të qmuar, dhe i ka qenë në gjatë shehu, profesor i Kimis, një entuziast dhe veprimtar politik për kohën e ti. Po kështu dhe shoqet qehu ka qenë bashkarisht me te, pikrisht. Por ju keni punuar... Unë e njofë në gjatën? Në gjatën. Në gjatën e njofë shumë mjesë, kemi punuar disa vite, kemi punuar në gjimnazën Gjon Buzuku, në Zym dhe Gjone, për e pari më takuar në Zym. Besoj që njëri me karakter të fuqishëm, me një impulsivitet të jashtëzakonshëm,
dhe me një patriotizëm të pashëmt. Janë disa elemente që jam detyruar që në gjatë qëtë pjesë e këtij libri, së bashku me profesorin Sademaj, të cilin profesor kam pas në shkollën e mesme të mjekësisë në Prishtinë, profesori Gjuhës Shqipe, janë nga dy apo tre figurat të profesorëve të mi dhe profesorit kolegut tim që vërtet janë të paanashkaluar në këtë retrospektiv ose në kënd, në këtë pjesë të këndet ku mund të paraqiten figurat jashtëzakonisht emblematike. Në gjatë shehu është një prej besoj një prej individëve që kam njohur në kohë dhe i cili guximshëm e thoshte fjalën e vet, guximshëm prekte problemet e kohës që kanë qenë dhe jashtëzakonisht hapur kemi diskutuar për të gjitha problemet politike që ishin atë kohë. Dhe ndoshta është shumë e thjesht në këtë rast për moment të caktojmë ta parafrazoj një element që kremtimi 28 nëntorit në vitin 1998 më dhe ka qenë një loj kremtimi sa simbolik po aq ishte përmbajtësor dhe ishte kombëtar në kohën kur okupatorët sërb dhe sërb dhe ishin të bllokuar nga gjitha anët që vinin prej fshatit Gjonaj dhe ishte iniciativa në gjatë qëjët ta kremtojmë se kjo fest për ne vlen shumë dhe duke ditur se edhe në mesin ton fatkeqësisht mund të kishte individ të infiltruar të cilët bëshin politika ndoshta të dy fishta dhe ndoshta edhe na dëmtonin në mënyrë të caktuar, por asnjë nuk kemi hezituar që të paraqitet brendësia të bëhet një aktivitet sa simbolik që ishte, por edhe shumë i rëndësishëm dhe në këtë mënyrë pra në gjatë shehu dha atë kontributin e ti më të mirë të mundshëm dhe inshallah do zote që ai të prehet i qetë dhe atje sepse ai shkoj me vlera intelektuale, shkoj me vlera njerëzore dhe i kam thënë edhe shumë shkurt dhe familjes ti se në të vërtet një prind të tillë, një vllat të tillë, një prind të tillë dhe një baba të tillë do ta dëshironte çdo kush. Prandaj ishte një barre imja që për në gjatën sa dhe pak të japë disa informacione të shkurtra, qasje, bisedave, sepse unë pak kam lexuar për të, nuk po kalem, nuk di që ka tani pak kalem pak këtë rrugë kemi natyrisht deri tek fillimet e aktiviteteve tuaja politike. Bresa në politikë. Nuk e di. Atë merë është ti me politika, politika merët me ty. Së pishpulli, e jetë e jetë, sëpse jetë e kasë njëni, ose ajo të merët me ju, ose ju të merën e me të me që thatë, e bëni politiken dhe në sërbëjtër. Nuk e ti sa e që lëjmë ne, bëjmë politiken aman të aman si duhet, sepse është pak shtirë që të ketë një politikë bërët të qëndrushme, por unë e di një sen që nga lufta, para luftës... Jemi endë të kribi, pasta du të kalemet të të para luftës kanë qenë disa organizime të cilat janë bërë në dhoma, kanë qenë organizime të cilat e kishin element parësor dhe krucial ishte organizimi dhe mbjetesa apo homogenizimi që ishte një faktor shumë rëndësishëm për kohën dhe në këto dhoma, në këto organizime unë kam bërë vetën gjithë herë dhe kam qenë pjesë e këtyre organizimeve duke mundu që t'ja kontributin tim modest në këtë drejtim. Prandaj, nuk e ndjej bëshllëkën apo zbrasin, se nuk kam dhënë kontributet e duhur, ndoshta nuk është dhënë sa duhet, por e mundu të jap atë më të mirën punëshme që ishte brenda personalitetit tim. Po, asnjëherë pa menduar se mund të jesh pjesë ose viktim e pushtetit, edhe pse të gjithë ishin viktim, por ishte kurreshte, ishte kurajo, dhe ishte shumë më e fuqishme politika kundështuse se sa e politika e zbutjes atë që ndrej anësh se do të jem i shpëtuar. Jo, besoj për natë ko ishte shumë e guximshme. Nuk e di, do të bënja njëjtë sot po të isha po të kthehet në retrospektiv, por natë ko është ba dhe ish absolut nuk jam kuptimin të pishman të quaj se... Qka mund të flasim dhe dy fjallë për libri për të përmbyllu këta për të filluar punën si kuvendar? Unë me di se shumë ma që luar të tishtë që të flasim për libri, sepse këtu është diçka që nuk dihet dhe për në kuvend përse që gjithka që dihet, so është publike.
Ja, këtu dihet sepse këtu tash mund të bëj publike. Ata që s'e kanë lexuar. Kur ta lexojnë besoj që ta kuptojnë. Tjetër, besoj që është një nga ngjarjet për mua shumë të rëndësishme ka qenë tubimi që është mbajtur vitin 1991, është mbajtur një tubim mbi 10.000 individ kanë qenë në vërrimin e një patriote të shquar, i cili nëse ju kujtohet juve, ishte kundërshtimi i shqiptarëve të Mërgatës kundrejt sistemit jugoslav në Harë. Po kam qenë bashkëpjesëmarrës aty në probleme. Atë gëzon, domethënë që keni pas keni informacionin dhe në këtë në kthyre nga ky tubim inskenohet apo ende s'kemi informacionin. Në fakt, po një prej pjesëmarrësve vdes, ndërsa tjetri ka qenë në gjendje i gjendje jashtëzakonisht të ëndër. Dhe rastësisht ky person ishte një afër imi dhe njihshëm mirë, bëhet një vërim jashtëzakonisht masiv mbi, domethënë mbi 10.000 vet. Aty thuhet se kanë qenë mbi 300 deri në 500 forca policore që janë mbikëqyr, kanë mbikëqyr atë dhe kanë përcjell atë vërim, sepse ishte vërim politik tashmë. Dhe në këtë vërim unë jam i kam lutur familjarët që të marrë dhe të lexoj një pjesë të referatit se isha pjesë e kësaj dhimbje. Dhe ju them sinqerisht, kam qenë edhe handicapuar se posa isha i operuar nga apendiksi, në atë kohë, por ishte vullneti dhe pasioni që dal para masës jo për të marrë një fotografi, por për të ofruar pjesën e shpirtit dhe dhëmbjes asaj familje që kishte dhënë më dashurin e vet. Momenti kur unë kam marrë fjalën është ndërprerë rryma prej policisë dhe është prej çdo në çdo moment që të arrestohemi në ajo pjesë që kemi marrë pjesë aty, sidomos në referate, por fatbarsisht dhe ishte një organizim i shkëlqyr që i falenderoj ata njerëz që kanë bërë atë kontribut jashtëzakonisht madh dhe familjarët që vërtet luajtën rol dhe na mbajtën neve, nuk na nuk morën informacione të hollësishme të tjera policia, por ishte një lloj homogjenizimi dhe një burrnie pa shoq dhe në këtë rast e ndjej një pjesë që shpirti që i vash me atë mundësitë mia dhe në këtë mënyrë e arsyetova edhe të qenërit prezent në atë tubim që vërtet ishte jashtëzakonisht. Por edhe një rast tjetër që besoj që rasti që e cekët edhe ju të para burgimit ka qenë po ashtu në vitin 91 kur është bërë protesta demonstratat e studentëve. Unë atë isha i diplomuar, por isha i pak unë dhe sepse regjimi nuk lejonte që të jem pjesë e sistemit të punësuarve, sepse ishim i papërshtatshëm ideopolitikisht dhe në këtë drejtim nuk ishte rrugë tjetër. Rruga tjetër ishte vetëm për me dalë në rrugë. Dështëm po së dështëm na, ne kemi qenë të imponuar që të dalim në rrugë, ta kundërshtojmë atë sistem, ta kundërshtojmë atë regjim me forcat që kemi pas në atë kohë. Dhe në këtë rast, rastisë që unë të jem pjesë asaj pjesë, domethënë i viktimizuar ose pjesa asaj torture që është ditore dhe për orë të tëra përmbane para burgim. Fati në libra kam cek dhe besoj që ja kam qiru deri dikon, aty ka qenë një polic i Preshevës me emrin ka qenë Jusufi dhe ai polic ka ra që unë të shpëtoj prej paramilitarve sërb të cilët shkonin u deshin në për gërmi dhe pastaj fillon të avazi i tyre deri në orët e mëngjesit. Kështu e disa gjëra që besoj Zoti është ai i cili Zoti besa, na besem që të shikusit do të ketë mundësin edhe në fakt të lexuesi në fakt do të ketë mundësi që të blejë një libër të retrospektivës të Nasser Bresës, i cili natyrisht e vlen për të pasur në bibliotekë dhe domosdoshmërisht për të lexuar. Ju jeni edhe në skenën politike, në fakt jeni edhe kuvendar pranë kuvendit komunës prezident. Pak fjalë sepse iniciativat tuaja të cilat lidhen kryesisht me çështjet e rujtjes së ambientit kanë të bëjnë shumë. Si e vlerësoni punën e kuvendit, si e vlerësoni punën e pjesës opozitare ku jeni ju? Paraprakisht libri është dhënë dhurat, kështu që nuk është shit deri më tani, ndoshta ndarme nuk dihet, ndoshta një njerëz po tim, por mund edhe të bëhet edhe ajo. Ti caktohet një çmim, por ndryshe për momentin është dhënë dhurat sepse vetëm disa ekzemplar kanë qenë, kështu që ashtu ishte mundësia dhe ashtu dhe është bërë. Sa i përket asamblesë, unë jam i prirë që të mendoj pozitivisht. Në rast se të gjithë ne kemi duam që të kontribuojmë për vendin tonë,
duam që t'japëm më të mirën të mundshme për ne dhe ne të mbetemi të paharuar për kreaturën tonë, për iniciativat tona, atëherë ne duhet bëjmë diçka. Pra se ne mendojmë që vetëm shkojmë dhe të kalojmë kohën të heshtur apo të strukur në ato ulse që janë aty, besoj se është një gabim jashtëzakonisht i madh, si dhe do të jetë ndëshkuese nga gjithë ata të cilët të kanë votuar, na kanë votuar. Nuk po them në atë kuptimin se do të kërkohet prapë vota nesër, po të justifikohet kjo votë që është marrë. Pastaj për tjerat do shohim me bën. Sa është bërë? Unë mendoj se jam mundu të bëj atë më të mirën të mundshme. Jam mundu që të krijoj një them një z i arsyes, një z i cili do të nxit debat kuptimin pozitiv, një z i cili do të bazohet në shumë fakte, në shumë argumente dhe sidomos në shkencë më shumë, sepse koncepti nocioni shkencë tek ne është disi i anashkaluar apo edhe nocioni i cili po ngulfatet në një mënyrë dhe është fare pak i hapur për të debatuar, sepse aty janë të gjitha, aty gjendet zgjidhja e problemeve, aty do të gjendet suksesi dhe aty do të gjendet edhe armëria e jonë. Prandaj rëshqitazi do të lidhsha edhe me rezultatet që kanë dalë tash të statistikave, pra të një lloj testi që është bërë, pikërisht pse nuk mirem me shkencë, pse nuk pse i frigohemi me shkencës, ne do të jemi dështakë dhe të humësit e shkencës. Përndryshe, në rast se ne do të krijojmë edhe një fond që kam kërkuar, dy besoj se jep dëshmitar, që një fond i veçantë të jetë për stimulim për shkencë, të jetë një fond i cili do të mësoj kreatura dhe ide të reja, qoftë në nivelet, duke fillu nga nivelet paraniversitare dhe të nivelet universitare, sepse falë zotë e kemi edhe universitetin sot këtu, por nuk e di se sa po bëhet një loj koordinimi apo subkoordinimi në mes të grup moshave të caktuara, që një ide shumë e mirë mund dalë për një nxënësi qoftë edhe ciklit mesëm apo të ulët, ide e cila mund të materializohet në grupet studentëve të caktuar. Zotë Bresa, ja shumë gjëra që mund të kombërbëjmë me tjetër. E keni seancën e fundit të vitit kalendarik 2016, në mesjera shi keni 11 pika nga randë ditës, por njëra nga pikat ka të bëj pikrisht edhe me një kërkes të iniciativës qytetare të Prizrenit, cila ka të bëj me rindërtimin e xhamisë në kalat Prizrenit. Çfarë mendimi ndani për këtë ju si kuvendat? Të gjithë e drejta për të besuar dhe është e drejtë e zonjërit, është e garantuar. Dhe në rast se do flasim të gjveshur nga gjitha elementet, të cilat duke eliminuar, pra gjveshur nga gjitha elementet që mund të kenë në citje, besoj se në qovë se ekziston bazat ose themelet e një dukurie, mund të ndërtosh dhe të kryosh në bite. Dhe në këtë rast, unë kam dëgju se është diskutu diçka, unë kam dëgju se edhe kryetari muja veç një farë mënyre. Po, besoj se nuk do t'i frigohet askush një mendime të shëndosh. Ne do t'i frigohet mendimeve të smuta. Ne do t'i frigohet njëzve që kanë mendime tendencioze, jo ata individ të cilët janë të lirë të mendojnë dhe janë të lirë të besojnë. Askujt nuk mund t'i frigohet, ose nuk duhet t'i frigohet për një mendime që është mendim pozitiv, mendimi cili e ka qasjen edhe e ka targetin edhe e ka pikin e caktuar. Pra në këto elemente nuk ka nevoj asë të debatohet më shumë, sepse dërmishë shoja thoshte brinat thes nuk hinë, se po i fute brinat thes që atë thesi. Zotri Bresa, ju keni qenë njëri prej ideatorëve për të bërë një park botanik në Prizren, në ka që faktikisht parku i qytetit Prizrenit është në gjendje të mjeruar. Qëfar ju ka shtyrë që të kërkoni diçka më shumë sa atë që e kemi? Unë bëdhej se në ty paralele që nuk shkoj njëra me tjetër në shumë, sepse parku botanik e ka kuptimin e shkencës, e ka kuptimin e zhvillimit të turizmit, e ka kuptimin e ngritjes të vetë qytetit të prezente në nivel të një dukurie që dhe të kishtë e lakmi në gjithë të qytet. Ka pasur ose se kuvendin komunal prezente është kërkuar të kemi përshamull edhe gjithë shka të kemi, në mes tjera është kërkuar që të kemi përshamë edhe
opere ku ta di un po ato gjëra që nuk arrijen. Unë si mendoj se edhe opera është shumë e qelluar për shëndetin. Po, nuk kemi as në Prishtinë për fat. Po pse s'ka në Prishtinë, pse mos kemi ne? Ne do të jemi varcit e Prishtinës, ne nuk i nderuar çoz, ne nuk duhet të rrim në bishtin e proceseve. Prizreni ka cilësi, Prizreni ka kuadro, Prizreni ka edhe iniciativa. Nëse është iniciativë, ai iniciativë duhet të fillohet, duhet të mbështetet. Fatbarsisht, edhe kopshti botanik është një element shumë për mendimin tim, është shumë i mundshëm që ta arrijet sepse ka forma, ka forma për arritjen, ka edhe bashkëpunim, ka edhe partneritet publiko-privat, gjitha janë. Ka edhe institucione që e mbështesin. Njëkohësisht tek parku i qytetit, besoj se edhe ju e ndani këtë mendim, dikur ky park ka qenë më të vërtet në gjendje të mjerueshme. Pastaj është rregulluar me intervenimin e një organizate, e krijoi atë të quaj në hatin e një parku, por fatkesisht menaxhimi i qëndrueshëm erdhi deri në këtë gjendje që është sot. Pa e rregullu, pa fillu impianti dhe pa fillu kolektorët, të cilët grumbullojnë ujrat e ndotura, ky park nuk do ta kishte shijen e vet, sepse kundërmimet që janë për rreth lumit lumbar, vërtet se dëmtojnë skaqmërisht ulin vlerën e një parku. Skaqmërisht ulin vlerën. Prandaj parna në besoj që edhe këtë do të jetë. Edhe 2 minuta kemi kohë për ta përmbyllur bashkëbisedimin tonë. Shpesh juve kur ju kërkoni të merrni në fjallën në kuvend, quhuni pro-evropian. Pse bashkë pro-evropian? Unë më dhe se nuk ka asgjë të keqe pse quhemi ne pro-evropian, sepse vetë jemi deklaruar si pro-evropian, sepse kemi mendime pro-evropiane, sepse kemi në aspektin psikologjik quhet higjene emocionale, dhe higjene emocionale ta mundson që ti të mendosh pozitivisht për tjetrin dhe mos të mendosh negativisht. Mos të krijosh vrerë apo ndjellakeqësi për dikën tjetër, sepse është një element i fatkeqësisë vetë atij individi. Në rast se një normë e Bashkimit Evropian thotë që një qytet që do të pretendon të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, 15% së paku e asaj popullate duhet të jetë lënë, do të mësoj tërë jetën. Në rast se ne e futemi këtë maksim në nivelin e mësimit, 15% që të nivellet kombit tonë, atër në do të jemi shumë ma mirë sa që jemi sot. Atër ne, momenti që i kushtojmë të kohën e mësimit, ne nuk do të mendojmë se si të bëjmë një të keqe, apo të bëjmë një vepër negative që do tjetë e shëmtuar, ose para prakisht do tjetë edhe e denigruar dhe do tjetë degraduse për vetë personin që shkakton. Dhe gjitha këto janë elemente që pro-evropian në kuptimin jo të egzageruar, por pro-evropian të racionalizuar, dhe isim me këmë për tokë, sepse vetëm këtë njërë ne do tjemi të pranushëm, dhe vetëm njërë ne do të trokasim, do të kemi dyrt e hapura, jo të shkojmë trokasim derë, do të hapët dera, e jenë të mirë se jeni, dhe që jeni banorë tonë. Për ndryshe, porosia dhe mesazhi juaj? Po, unë besoj që nga vetë fjalia e funit është edhe mesazhi, sepse në rast se ne investojmë në vetë vete, në aspektin e studimit dhe shkencës, ne do jemi vetë vetja. Për ndryshe, do të mirëm me vetë vetën, fatkesisht dhe do të konsumohemi brëna vetë vetës. Faleminderit shumë që ishit me ne. Mi shtë ndëruar të Radio Televizionit Besa, kjo ishte intervista javës dhe kjo ishte me Nasër Bresën për dy arsye. Arsyeja pare ishte për librin, tani më besoj që duhet edhe mësuat se ka shumë gjëra për të pasur mundësi, për të pasur në bibliotekë dhe për të lexuar librin retrospektiva, dhe në anën tjetër po kështu mësuat se në fakt ka disa nga arsyet pse Naseri quhet pro-evropian, sepse në fakt ka dhe ide pak më të avancuara sa i përket avancimeve, flasë në aspektin shkencor, siç bie fjala për parkun botanik dhe të tjera. Dhe deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbrëmje. Faleminderit shumë që ishit me ne.